Se largohet për tasia në kërkimin dituris apo në kryen e në adhurimeve. Për tasia në këto rase largohet duke dit rëndësin e ati adhurimi ose rëndësin e kërkimi dijes, pra vlerën e saj. Pra njeri ju e largon për tasin duke ja kujtu vetës se qëfar vlerët madhe ka kërkimi dijes ose qëfar vlerët madhe ka filan adhurime kështu më ratë. Për këtë arsye është mirë që para çdo adhurimi më ja kujtu vetës shpërblimin që ka përmen Allahu ose ka premtu Allahu për atë adhurim. Dhe kjo do të thonë ndihmon njeriu që atë adhurim me kryj më lehtë, po gjithashtu do të thonë edhe më kanë më i përqendruar gjatë atij adhurimi. Dhe kur njeriu e din vlerën dhe shpërblimin e madh që Allahu ka premtu për në adhurim ose këtë rast që është kërkimi i dijes, atëherë kjo pa dyshim që ka më nxit ato që ka me nëzit ato që me kërku dhije. Pra është mirë me ja kujtu vetës zhëherë, pra sa është njëri o zhëherë në mëngjes me ja kujtu vetës këtë gjë. Pra këtë arsio për nga mesë me kalut Allah, Allahume inë njëse luke ilmen nafian. Gjën e parë që kalut Allah, s'fat alamas namazit, sabajt ka thonë, o Allah, kërkoj për tijet me japër në dhije dobishme. Pra dije dobishme, që pëse është dobishme, do më honë besimtar të i bën dobin këtë botë edhe botën tjetër. Pra këtë botë, dije dobishme, logaritë aja që do më honë është dije sakt prej Koranit dhe Sunetit, po edhe që është dije me cilin punën njëri jo. Po se nga ka dije që është dëmshme, po është ajo kur njëri jo e din mirë, po nuk punën me to. Ose Allah në rujtë me konë dije, do më honë e bazume në devime dhe do më honë rrugë të humbëra, që nuk është prej Koranit dhe Sunetit. Pra daj, për shkak të insist madhe që ka dija, për jamë e samë spari që ka lutë Allah, e ka fillu ditën me lutje, ka qenë që Allah më jëdhon dija të dobishme. Dhe kur besimtari, po e falë namazin sabajt, edhe bën dhikrin, mas namazin sabajt, atëherë e bën këtë lutje, do të mja kujtu vetës këtë gjë. Do të thonë, për deri sa për e lutë Allah, më të dhon dija të dobishme, atëherë është mirë që gjatë ditës tonë, me e caktu një orë, ose do thonë një kohë, ku ti përkushtohesh kërkimi dijes. Dhe kjo ndihmon shumë me lejnë Allah, s'ma tani që me kanë, të thot me ngritë ambicet e tu në kërkim dijes. Po edhe në kërkim të adhurimit. Do thonë në kryen e adhurimit. Po, gjithashtu, do më thonë, për gjërave që ndihmon njërin me largu për tasin është me kujtu vdekjen. Do më thonë, kur të kujton vdekjen, atër njeri ju t'i humë shpresa për jetës së gjatë. Edhe kër njeri ju e din që thonë, nuk jetë gjatë ose mundet shumë shpejt me vdek, atër a i përgaditët për atë vdekje. Edhe përgaditët që do thonë me dalë për kësoj bote me veprat mira. Për këtë arsye i shtonë veprat e mira dhe i largohet për të këshio. Për ndaj për nësëm ka unë kujtane ati cilje jau largonë ose jau shkatronë ato e pshet e ndalume edhe që është vdekje. Knaqësit edhe epshet e ndalume, njeri unë ja largon kujta kujton vdekin. Pra ndaj njeri kura kujton vdekin, atër i ktheje të Allah s'pëhat ala ma shumë. I friksuat Allah s'pëhat ala ma shumë. I gjilështan adhurimet, i nalë gjënohet e kështë mërat. Kështë që është mirë, pra, ja kujtu vetës që kjo jetë është të shkurt edhe mos me majt shpresë që ka me jetu gjatë. Nga se kjo është shpresa që njeri ka me jetu gjatë është pi shkaqeve që e ngurtësojnë zemrën e njëriut. E kur zemrën e njëriut ngutësot, atëherë njëriut kalon në nga flet. Pra është i shkujdesur edhe ma, do të thonë, nuk i kushton rëndësi adhurimeve, ose i kryen me shkel e shka shpejt, gjithashtu kërkimin e dijes e lën mazdore, kështu më ratë. Pra ndaj, pra, që është thëtë edhe Shekhu Uthejmini, nëse njëriut hën namaz edhe nefësi ti do të thotë i flet, pra njëriut armikun më të madhe ka nefësin e ti, shpirtin e ti. Pra ndaj du të më lagari që është armik edhe me luftu ato, me gjitha mjetet e mëndshme që i ka. Dhe kër njeri ju hen pra namaz edhe nefësi ti i flet që shkurtaje namazin ose falje ma shkurt, do të më jakujtu vetës që piksoj dunjaje, kam e të medve që kënë namaz. Pa qëto vej pra të mira që i krynë. Kër të largosh piksoj dunjaje, kejt pjesë tjera të sojete që i ke kalu, do thonë s'kanë me të bo kur gjithë dobi në botin të tërë. Ajo që kam e të mbet piksoj dunjaje, është vetëm, do thotë kjo. Është vetëm kë namaz ose edhe veprat tjera të mira, për shembull dhikri, kërkimi i dijes, edhe aty më ja kujtu vetës. Edhe kjo pastaj me lejen Allah subhanahu wa taala ndihmon njeriu që
do thot mos me tregu për ta. Pas gjithashtu është mirë, po besimtari mbi lexu edhe për historitë e selefit, për muslimanëve të varë se si kanë kërku dija ata. E kur i lexon historitë aty, në vërtet kjo e nxit besimtarin dhe e ngjall zemrën e tij dhe ambicin e tij që do thot më bo kërku si dijes sikur se ta smaku më mundu, do thot më bo sikur ta më ju përngjasu aty, se më bo si ta është shtirë, më ju më ju përngja aty. Edhe kur e shetë që se si Allah subhanahu wa taala i ka ngrit ata në këtë botë dhe në botë e tjetër me dijen e tyre, atër kjo e vërtet e nxit besimtarin që më kërku dije. Pra dija është shkak që Allah subhanahu wa taala më ngrit njëri në këtë botë para botës tjetër. Pra ne sot e kësaj dite lexojmë librat e dietarëve më hershëm ose dietarëve më vonshëm. Edhe sa lexojnë atë shkruhet rahimahullah, Allahu mëshiroft. Po kush ta që e lexon thot rahimahullah, Allahu mëshiroft. Kjo mjafton me kon ose flasëm për dobi tjera që i ka kërkimi ditë. Veç kjo mjafton që domethënë njerëz kanë mulut për ty. Që Allahu do të më mëshiroj, Allahu më të falë kështu më radhë.